Korea e Veriut ka ekzekutuar dëgjajin e Kim Jong-ut, Yang Song-thae, i cili është deklaruar publikisht një tradhtar. Këtë e ka referuar Agjencia Zyrtare Koreano-Veriore, e cila shkruan se 65 vjeçari Yang u përjashtua nga partia të hënën e 3 vjetorit dhe televizioni shtetëror kishte paraqitur momentin e arrestimit dhe të largimit të tij brutal. Yang Song-thae më parë kishte luajtur rolin e tutorit të liderit të ri. Më pas ishte bërë krau i djathtë i tij, duke u bërë dhe numri 2 i regjimit. Ka mbajtur këtë detyrë deri më 3 vjetor, kur kishte ardhur njoftimi për largimin e tij. Agjencia e lajmeve nuk paraqet detajet e ekzekutimit të tij, por referon se gjykimi Yang u bë ditën e njëjtë gjatë procesit gjyqësor. Në vitin 2011, me vdekjen e liderit Kim Jong-il, Yang ishte njeriu që i dha një ndihmës të madhe nipit të tij Kim Jong-un për të kaluar në drejtimin e vendit të lënë bosh nga jati i këtij të fundit. Akuza kryesore për dënimin me vdekje të Yang ishte pasi ai mendohej të kishte tentuar të rrëzonte pushtetin duke organizuar një grusht shteti me aktivitete kundërrevolucionare. Por sipas mediave lokale ka shumë dyshime për ekzekutimin e tij, ndërkohë që Agjencia Shtetërore e Lajmeve e quan Yang një tradhtar të shtetit. Sipas disa vëzhgimeve të para, eliminimi i Yang Song-thae, që ishte konsideruar si një nga mbështetësit kryesor të reformave ekonomike të ndërmarra nga qeveria kineze, mund të paraqesë një tjetër lëkundje të zonës, duke rritur dhe rreziqet e kërcënimeve dhe të sulmeve ndaj Koresë së Jugut nga ana e Pyongyang.